Diplomati serb Zoran Milivojević nuk konsideron se SBA-t do ta detyrojnë Prishtinën të zbatojë formimin e asociacionit, sipas formatit origjinal nga marrëveshja e Brukselit. Nëse SBA-t ushtrojnë presion për formimin e asociacionit, atëherë ajo do të bazohet në qëllimet dhe interesat e shpallura nga Prishtina, si një grup jo formal, një organizatë jo qeveritare pa autoritet, pra si diçka që nuk ka ndikim, me diçka që nuk përkon me atë që është rënë dakord dhe nënshkruar në vitin 2013 në marrëveshjen e Brukselit. Kjo është një gjë tjetër dhe është se me planet e ndërmarra nga Kurti, si për shembull hapja e urës mbi lupin Ibër, asociacioni bëhet i pakuptimtë në kuptimin thelbësor. Të gjithë këta elementë kanë për qëllim shfuqizimin e pranisë së Serbisë në Kosovë. Nëse pas urës hapet çështja e shëndetësisë dhe arsimit, atëherë formimi i asociacionit bëhet i pakuptimtë dhe në një moment të dytë mund të konsiderohet se nuk ka element për themelimin e tij, për arsyen e thjeshtë se gjendja faktike në terren është ndryshe, sepse autoritetet e Prishtinës i kanë marrë të gjitha kompetencat dhe përgjegjësitë që në fakt duhet të kenë serbët përmes asociacionit, theksoi Milivojević, i cili gjithashtu beson se pakuptimësia e asociacionit është arsyeja kryesore e sjelljes së kryeministrit aktual të Kosovës, por dhe interesi kyç i perëndimit. Ata duan që asociacioni të jetë i pakuptimt dhe çështja e formimit të tij për teja saj që është përshkruar në marrëveshjen e Brukselit në vitet 2013 dhe 2015. Dhe ky është thelbi i historisë, theksoi Milivojević. Sipas tij, asociacioni në SBA nuk është fare temp për momentin, duke patur parasysh që fushata për zgjedhjet presidenciale është duke u zhvilluar. Nga ana tjetër, historiani dhe analisti politik Ognjen Karanović theksoi se çështja e bashkimit të komunave serbe po përdoret nga perëndimi politik dhe institucionet e Prishtinës si një mekanizëm i fundit. Pra nëse Beogradi një pavarësinë e rreme edhe të një shteti të rrem në provincën jugore serbe, atëherë ata do ta formojnë Unionin e Komunave Serbe, gjë e cila pastaj e bën të pakuptimt marrëveshjen e Brukselit dhe gjithë këtë dialog që po zhvillohet pa ndonjë rezultat, natyrisht jo për fajt të Beogradit, po për shkak të perëndimit dhe fajt të Prishtinës. Prandaj Albin Kurti bën gjithçka për të shmangur mundësinë që serbët të mbeten në Kosovë me çfarë do të drejtë autonome. Të mos ketë fare dilema. Kosova është ndoshta getoja e fundit për një komunitet të caktuar kombëtar, në këtë rast për serbët në Europë, potensoi historiani dhe analisti politik Ognjen Karanović. Helena Ivanov, bashkëpunëtore lumtuese në qendrën kërkimore Henry Jackson, tha për Kosovo Online se nuk ka asnjë plan konkret që Bashkimi Evropian të sankcionojë sjelljen e Prishtinës dhe se kërcënimet për masa të reja janë një sinjal për administratën e Kosovës që ajo të ndryshojë politikën e tërheqjes së lëvizjeve të njanshme. Sipas saj, shtetet e Quintit e kanë patur të qartë projektin e hapjes së urës kryesore në Ibër, ose janë të vetëdijshëm se qeveria Albin Kurtit është duke llogaritur tur sanksionet të mundshme për lëvizjet e njanshme. Ajo gjithashtu u shpreh e bindur se të gjitha opsionet e masave ndëshkuese janë në tryezën e Bashkimit Evropian, nga ato ekonomike deri te shqyrtimi i liberalizimit të vizave, dhe shtoi se vetëm nëse sanksionet ekonomike nuk japin rezultatin e dëshiruar, Bashkimi Evropian mund të shkojë një hap më tej dhe të mendojë për ndalimin e liberalizimit të vizave. Por unë besoj se Bashkimi Evropian nuk do të përshkallëzojë situatën në asnjë mënyrë dhe se shpreson se vetëm kërcënimi përmes sanksioneve dhe thjesht refuzimi për të anuluar masat aktuale në fuqi do të mjaftojnë që Albin Kurti të pranojë të kthehet në tryezën e bisedimeve për të ndaluar marrjen e vendimeve të njanshme dhe për të hapur procesin e normalizimit mes Beogradit dhe Prishtinës, deklaroi Ivanov. Si opsion, ajo nuk e përjashton mundësinë që Bashkimi Evropian të presë zgjedhjet në Kosovë për të patur një tjetër negociator, kësaj herë më të lehtë se Albin Kurti. Por gjithashtu paralajmëroi se problemi në procesin e normalizimit nuk është Albin Kurti, por Bashkimi Evropian, i cili sipas saj nuk vepron si një aktor i fortë dhe i aftë për të kontribuar në normalizimin real të marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës.
Sociologu serb Vladimir Vuletic vlerëson se nuk duhet të presim hapa apo lëvizje radikale nga anë e Bashkimit Evropian drejt Albin Kurtit dhe se hapja e çështjes së liberalizimit të vizave është atut i Unionit në kushtëzimin e mundshëm të Prishtinës. Ai tha se bashkësia ndërkombëtare është e vetëdijshme se Albin Kurti, që nga fillimi i mandatit të tij është duke ndjekur një politikë të njëanshme, qëllimi vetëm i së cilës është njëja reciproke Beogradit dhe Prishtinës, dhe shtoi gjithashtu se Kurti e ka zbutur retorikën formale, duke pranuar të marrë pjesë në bisedime, por se e ka kompensuar atë në një mënyrë tjetër. Ai gjithashtu dyshon se vendosja e mundshme e sankcioneve ekonomike shtesë ndaj Kosovës do të ndryshonte kursin politik të Prishtinës, por kushtëzimi me liberalizimin e vizave mund të jetë atut i BE-s që mund të ketë efekt. Për sa i përket sankcioneve ekonomike, është padyshim diçka që më së paku i shqetëson shqiptarët. E pam që nuk kujdesen shumë për këtë. Për sa i përket liberalizimit të vizave, është diçka që Bashkimi Evropian e ka si atu në dorë, dhe nëse edhe në çfarë mase do ta përdor atë mbetet për tu parë, deklaroi Vuletic dhe supozoi se ndryshimi i qendrimit perëndimit ndaj Prishtinës do të ndodhte edhe nëse do të kishte një nomenklaturë të ndryshme në SBA, sepse do të përdoreshin si shta ai mekanizëm të ndryshëm. Presidenti Avjosa Osmani ka thënë se Kosova duhet të sigurohet që ura në veri të hapet, në atë mënyrë që nuk nxit konflikt me aleat të vendit dhe as me prani të shtuar të misionit të NATO-s në Kosovë KFOR. Duke folur për mediat, ajo megjithatë tha se Kosova nuk duhet asesi ta diskutojë çështjen e urës me Serbinë në Bruksel. Ura duhet të hapet patjetër, por ne duhet të sigurohemi që kur të hapet, të jetë e hapur për herë, e jo që kur të hapet të nxisë një prezencë shumë të madhe të NATO-s. A është në interes të Kosovës një ne të shojmë konflikt mes policisë Kosovës dhe ushtarëve Amerikan? Nuk besoj që ka shqiptar që pajtohet me këtë. Ne nuk kemi arsye të kemi konflikt me aleatët tanë, sepse ata na kanë shpëtuar, deklaroi Osmani. Ajo ka thënë gjithashtu se Kosova nuk duhet ta pyesë Serbinë për hapjen e urës brenda territorit Kosovës dhe nuk duhet pranuar që të diskutohet për këtë çështje në dialogun e Brukselit. Sipas saj, deklarata e fundit e BE-s për këtë temë janë raciste dhe Kosova duhet të koordinohet plotësisht me Shtetet e Bashkuara në këtë drejtim. Për sa i përket Bashkimit Evropian, deklarata e zyrtarëve të saj janë raciste, si për shembull ajo e Peter Stano, dhe nuk besoj se meritojnë vëmendje nga ana ime. E kundërshtoj në çdo mënyrë diskutimin e hapjes së urës në Bruksel. Nuk kemi çfarë pyesim Serbin, theksoi Osmani. Kujtojmë se qeveria e kryeministrit Albin Kurti ka ngulur këmbë në hapjen e urës për qarkullim dhe të automjeteve, ure e cila ndan Mitrovicën në jug me shumicë shqiptare dhe në veri me shumicë serbe, me gjithë kundërshtimin e vazhdueshëm nga bashkësia ndërkombëtare dhe nga serbët lokal. Ambasadori amerikan në Kosovë tha në një intervistë për Radio Europa e Lirë të martën se ka rrezik të vërtet, se hapja e urës në Mitrovicë në këtë kohë mund të ndikojë në sigurinë e ushtarëve të NATO-s, përfshirë ata amerikan. Shefja e Komitetit për punë të jashtme në Parlamentin e Britanisë së Madhe, Alicia Kearns, nëpërmjet një postimi në platformën X, ka thënë se është e tronditur kur ka dëgjuar se Bashkimi Evropian ka paralajmëruar masa ndëshkuese ndaj Kosovës nëse hapet ura mbi lumin Ibër. Jam e tronditur nga kërcënimi i Bashkimit Evropian ndaj Kosovës nëse rihapet ura e Ibrit. Kjo është rënë dakord në vitin 2015, pse është e ndryshme nga marrëveshjet e tjera të mbarshme që Bashkimi Evropian e detyron Kosovën që t'i zbatojë. Qeveria e re e Britanisë Madhe, ekip i ri i Bashkimit Evropian, duhet ta bëjnë të qartë se mbështesin ndërtimin e urave në Kosovë dhe jo bllokimin e rrugëve dhe ndarjen, ka deklaruar Alicia Kearns. Ajo ka shtuar gjithashtu se Bashkimi Evropian akoma nuk ka ndërmarrë asnjë mas kundër Serbisë për sulmin e armatosur vitin e kaluar në Banjsk të Zveçanit, komunë banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, pavarësisht provave që sipas saj dëshmojnë përfshirje në shtetit serb. Kearns ka përmendur kryebanditin serb Milan Radojčić, i cili vazhdon të jetë i lirë në Serbi. Dënimi i Kosovës për hapjen e një ure, duke injoruar Banjskën, tregon se vetë procesi i dialogut për normalizimin e marrëdhënieve është thellësisht i padrejtë dhe ka nevojë urgjente për t'u reformuar, ka shtuar mes të tjerash Kearns. Qeveria e Kosovës, kujtojmë se ka insistuar se ura mbi Ibër, që aktualisht ndan qytetin e Mitrovicës në Via Etnike, duhet të hapet plot.
Aktualisht ajo është e hapur për kombësor, por jo për automjete. Megjithatë, vendet e Quintit me në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar se tani për tani nuk është koha e duhur për hapjen e urës.